Shikues në rori u përshëndes do të njemi së bashku me disa lajme të cilat lidhen me aktualitetin e gjithë fushata në Serbi për zjedit parlamentare dhe ato lokale u fokusua në lavdina Aleksandr Vucic e përmbledhur me moton Kosovën nuk do të ajapim. Kështu e njësi shkrimin e ti gazetari Kroat Sasha Ljubovic botuar në Slovodana Dalmacia. Ndjekim. A i mendon se gabuan ata që kur bëhet fjalë për tokën e shenjtë serbe, u besuan për parimtarve të presidentit serbë, duke menduar se a i rezistoj të gjitha presioneve të bashkimit e Europian, në lidhje me integritetin kushtetues të Kosovës, krajinës jugore serbe, si që i quaj në Beogradi zyrtarë. Por ndërkaj dërkaj si pasi Prishtina e ka shpalur euron valutën e vetë me zyrtare në teritorin e Republikës së Kosovës duke dë buar kështu dinarin sërbë në cilën një pjesë e mirë e sërbëve nga verju i Kosovës marim pagat dhe pensionin nga Beogradin nga sistemi i pagesave sërbë e Në këtë mënyrë parandalojt eksistenza një sistemi paralel arsimor, shëndetsor dhe kulturor në Kosovë, i cili menagjojt nga Beogradi në zonat ku jeton populata me shumit sërbe, shkruan Ljubociqë. Vetëm për mes të quajtë rëzyrë për Kosovë në shteti amës do vitë të drgon sërbe në Kosovë më shumë se 100 milion euro, po ato para, si dhe faktin se në veritë Kosovës shërbimet komunale janë reduktuar në nivel simbolik falë qeverisë e Beogradit, serbët e mbetur të cilet pavarësirë gjithkajën nuk duan të lergojnë nga vetë do të ishin shpërngullur jashtë. Në të njëtën një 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 janë duke u zhvilluar edhe dy procese me të cilat Serbia de facto e njeh Kosovën. E para është se automjetet me shenja regjistrimi për Beogradin zyrtar të shtetit panjor Kosovës mund të lëvizin lirshëm nëpër Serbi. Dhe e dyta është se në ditët e fundit serbët janë përmbytur me kërkesa për lëshimin e pasaportave të Republikës së Kosovës, sepse falhiri të perëndimit politik që u ofron të gjithë qytetarëve të Kosovës hyrje pa vizë në vendet e zonës kufitare Schengen. Por ndërkaj si sot e Prishtina, Kosova nuk është më në kafaz dhe qytetarët saj mund të udhëtojnë lirëshëm në bashkimin Europian, gjë që u prit me entuziazëm të barabart nga shqiptarët dhe serbët tuet në editorialin e Slobodana Dalmacia, ku theksohet se pasi serbët në jug të ibrit praktikisht u integrua në gjitha institucionet e Republikës të Kosovës, sepse një piesë e mire tyre i kanë të gjitha dokumentet zyrtare. Ndjekim pasi serbet në jug të ibrit praktikisht u integruan në të gjitha institucionet e Republikës Kosovës, sepse i mpjesë e mire pëtyre i kanë të gjitha dokumentat zyrtare dhe i marin pagat dhe pensionet në euro, tani njëti proces ka filuar edhe në verit Kosovës, lark dhe shmitarve. Por këtë gjë nuk ka dëshirë të pranoj presidenti Aleksandr Vucic, të cilit nga ana e bëhes, pavarësisht se nuk ja këten shpinën Putinit dhe Rusis, nuk do frenojnë eurot nga fondet e para antarësimit. Por në dërkajsh banka e shëndrore e Kosovës ka njëftuar zyrtarisht se nga një shkurti, në Kosovë e rëdo tjetë valuta e vetme që mund të përdoret për transakcione me para në dorë dhe në sistemin e pagesave. Që nga fillimi i vitit ka hyrë në fushi aplikimi regjimit pa viza për shtetarët të Kosovës për udhëtime brënda shengenit, i cili u mundësojnë shtetarëve të Kosovës të udhëtojnë brënda atyre vëndeve pa viza dheri në 90 dit në zdo periud për 180 ditësh. Shumë deputet të Parlamentit Europian kanë shpryu vëretje dhe kritikat ashpra për procesin zjedor që unë bajt në Serbi në djetorin e vitit kaluar për situatën politike në Serbi është diskutuar më datën 23 janar në Komisionin për politik të jashmet të Parlamentit Europian. Marko Makovec sa se sundimi i ligjin betet në qëndër të procesit të antarësimit të Serbis në bashkimin Europian dhe rikujdoj në nërkaj se Serbia duhet të zbatoj të gjitha marveshjet e arritura në dialogun për normalizim të raporteve me Kosovën që dërmjetësohet nga bloku Europian. Endekim. Viti 2023 ishte një vit me zhvillimet përziara në procesin e normalizimit të raporteve mes Kosovës dhe Sërbis, pa më përshkallzime serioze, sulme nda ju të këforit në muajnë maj dhe sulme të dhunshme në bajs këtë zveçanit më 24 shtator, por pam edhe përparim në disa fusha, tha e i duke në nënvizuar se viti 2023 përfundoj me disa apa pozitiv, si qishte qështje e targave dhe ajo e energjisë. Por me gjithë Makovec konstatoi se si pas vlerësimi të bëhes për se e përket edhe situatës në veriju e Kosovës e banuar me shumit serbe nuk ka pasur përparim ashtu pra si që shpritur. Por në dërkashe i deklaroi se duhet ketë përgjesi për sumni në bajnës të zvecani të ndjekim. A i tha se Serbia po ashtu duhet përshtat politikën e saj të jashtme me atë të Unionit e Europian dhe mos përshtatja përsa i përket vendosje së sankcioneve ndaj Rusis për shkak të pushtimit të Ukrajinës, tashmë ka prodhuar pasoja për proceset integruese e Europianet të Serbisë. Disa eurodeputet të tanë se delegacioni vëzhguhe i zjedheve në Serbi nga Parlamenti Europian ka qënë dëshmitari i manipulimeve në zjedhe dhe kur kjo delegacion ka raportuar për regullësit, është sulmuar verbalisht nga presidenti Serbis Aleksandr Vucis dhe qeveria Serbe. Ligjëruesja në Universitetin e Cambridge në Nora Weller Visoka ka reaguar pas deklaratave të raportueses për Kosovën në Parlamentin Evropian Viola von Kremon, duke thënë se ajo ka një talent të pashojshëm për deklarata të nxituara pa reflektuar mbi pasojat e mundshme të dëmshme. Von Kramun tha për një medium serb se mos zbatimi vendimit të gjykatës kushtetuese për manastirin e Deçanit nga anë e Kosovës nuk u a bën më të lehtë antarëve të Këshillit të Evropës të ecin përpara me aplikimin për antarësim dhe sipas Weller Visokës kjo është e papranueshme sidomos nga Parlamenti Evropian. Por përmes një statusi në Facebook, ajo ka thënë se lidhja e Manastirit të Çanit me hyrjen e Kosovës në Këshillin e Evropës është gjithashtu një çështje e shpërfillse dhe shtuar këtu pra se komuniteti diplomatik ndërkombëtar në, në Kosovë duhet të ndryshojë duke e ftuar Kishën Ortodokse Serbe në Kosovë që të angazhohet në mënyrë të ndershme dhe konstruktive me institucionet e Kosovës për të zgjidhur çështje lokale në lidhje me tokën dhe aksesin. Deklarata e von Kramon e politizon edhe mëtej qëndrimin e kishës, ka shkruar Visoka dukeftuar që të ndalen kritika ndaj Kosovës, teksa gjithashtu është shpreur se me dekleratat e saj von Kramon letë kuptojë se Kosovë atë dëshëron të eqë qafe komunitetin serbë. Problemi nuk është të rësisht e Kosova që nuk e lejon komunitetin sërb të integrohet, pengesa aktuale e që ndronë të kësheveria e Serbi, se cila përdor komunitetin sërb për agendën e sajtë të vazhdueshme nacionaliste. von Kramon dhe ko e din mirë këtë, potencojli që rrugës janë Universitetin e Cambridge-it, Nora Well Visoga. Të gjithë përgjësim për njëri në që ndodhi në bajnës të zveçanit më datë 24 shtatorë përgjësim e mori Milan Radojqic ishë në kretari i listë të serbe për këtë arsye në tre të e vitit kaluar undaluan nga autoritetet serbe, por gjukata e lartë në Beograd e refuzoj kështu pra kërkesën e prokurris për paraburgje me gjithë të për të gjithë procesin e etimit. Avokati Luka Janovis të thasë Serbia nuk a thënë akoma informacione zyrtare për këtë shëndodhi ka shumë pak informacione zyrtare për këtë qështje. As një person tjetër nuk është përmendu në etim dhe nuk është ofruar as një informat në këtë aspekt. As dhe pas lëshimit të aresit nga Interpol, Radojgjë është poetohet në Serbi për bashkëpunin kriminal dhe mbajti ilegale të armëve dhe eksplozivëve. Nga sa kuptoj, kjo është një pikpa me gogja më ndryshën nga etimi që përbojt në Kosovë, e që është me kuptuashme, e cilë e pondot për kundur pengesave që Serbia ka me procedurat ligjore të nevojshme, që duen vetëm për të filluar jetimet, ka shpiguar a Por në avokati gjatë kse bisede ka thënë se i gjitë gjithetimi për Bajnskën është këthyre në një cështje politike e ndjekim. I gjithë rasti i radojgjit e Bajnskën në të rësi është një proces shumë politik, rëthana dhe procedurat normale nuk duke se vlenë në këtë rast. Sepse shumë gjëra që duhet të bëshë në gjatë periodës të remujore nuk janë bërë, ka potencuar Jovanoviq. Por në dërkajsh, a i foli edhe për veprimin e kolegut të ti se do mirështoj kovici cili javën e kaluar bëri homaje të kvarezat e jasharve në prekazë. Sa për këtë gjesit të ti, mendoj ndoj që aje bëri për të përkrau gjesin e Sanduloviq dhe një një mënyrë të ekspozonte, atë që aje shite si hipokrizin nga autoritetet serbe, sepse si që aje përmend shpesh, nuk është arresuar dhe asë nuk është marrë në pyetje. Ma aje sa unë kam djeni, aje është vazhdimisht në dhëmë psikikë nga shërbime sekrete, sa aje. Në Beograd në cështja e zjedeve bëri gozabuj të cilat u përcolën gjithashtu me kritika ta është pranga bashkimi Europian, por lidur për jetimin e kësaj cështja, avokatje tha duhet të angazhojnë një prokuror special ka akoma pësirë për përshkallzin të situatës aktuale, sepse me kalimin e kohës, shkall e mashtruese, do të dokumentojt edhe dëshmuet edhe më shumë, e që do të jetë me vështjet të i Por umi për sigurit dhe demokraci, kemi propozuar zgjede një prokurori special, që të hetoj të gjitha aktivitetet ilegale dhe mashtruese rrës zgjedeve, tha i. Por ndërka ishë Jovanovic me ndonë opozita serbe duhet të rrisë më shumë presionin për të uetuar edhe zjedit parlamentarit të datës 17 të vitit kaluar. Bashkimi Europian ka konfirmuar sërish se nuk janë kryuar akoma akushte për heqin e masave ndaj Kosovës të cilat Bruxelli i vendosi në qërëqor të vidit kaluar në i debat të zhvilluar në Komitetin për politik të jashme të Parlamentit Europian, Marko Makovec, drejtoru për Balkanit, në shërbimin e jashë të më ka bërë të ditur se situata në veri të Kosovës nuk po përmirsohet dhe tensionet si pas tipo vazhdojnë të akumulohen. Ndjekim. Bashkimi Evropian është i gashëm të lëri gradualisht masat, por të gjitha vendet antarë duhet të jenë shumë të bindura. Dhe nëse i ndisht kushtet, dhe qëfar po ndonë në veri të Kosovës. Situata sigurisht nuk është përmirësuar dukshëm, u shpre Marko Makovec. Por në dërkajshë i vlerësoj se viti kaluar ishte me zhvillime të përzira në procesin e normalizimit të raporteve mes Kosovës dhe Serbis. A i përmon diktu e dhe përshkallzimin e dhunës në muajnë majnë në veritë Kosovës në sulmën 24 shtatorit në bajnë të zvesanit. Normalizimi mardhënjive me Kosovën për me zbatimit të shpetët të gjitha angazhimeve dhe dialogu të lecuar nga bëheja duke përshirë marveshen për rrugun e normalizimit dhe zbatimi në aneksit, bedet kushti qartë, ku kush me përgjësim për stabilitetin rajonal, ku përgjësia për sëmën e të ndotur amë shtatorë, Betet jasë zakonisht e rëndësishme, por osi drejtori për paskani për në shëpimin e jashtëm. Por a i e cilësoj Serbin si shtetë të rëndësishëm në rajon si për cështit e stabilitetit ashtu edhe për të jo stabilitetit, makovec për sëriti do mos që kjo shtetë të përshtatet me politikën e jashtëm e të bëhes sa i përket sankcioneve ndaj rusis dhe konfirmoj se pikërish kjo cështje ka pasoja për procesin e integrimit të Serbis në bashkimin e Europian. A i ka në se Serbia po vazhdo në e ngusht me rusin dhe ka takime të regullta me zyrtaret e Moskës. Gazetaria e Serbe Ksenija Pavlovic me karakter që raporton nga Washingtoni ka shkruar se si një zëdhënës i Departamentit Amerikan të Shtetit i ka thënë se SHBA do të bëjë thirrje Kosovës, që të rishurtojnë vendimin e Bankës Qendrore të Kosovës për vendimin që në Kosovë të përdoret vetëm një valutë euro, por këto komentet e zyrtarit të dashur për gazetaren Pavlovic kanë ardhur pas ankesave të Shtetit Serb se vendimi i Kosovës afekton serbët e Kosovës, meqenëse ata i pranojnë të gjitha ndihmat nga Serbia në dinar. I bëjmë thirë i qeverisë të Kosovës që të ardi këtë vendim të konsultohet me komunitetet e pre, kura t'i përgjire shqecimeve të shpreve nga përshësian dhe rëkomtare dhe t'i ofroj kotë mjaftueshme, që vendimet e sajtë të zbatohen në mënyrsh të zbus në dikimin që ato vendime do të kënë nga qytetarët, citohet tohet të këtë thënë së dhenë si dashë. Por në dërka dhe dhënë si i dashit të shpreur i shqetsuar se vendimi i Bankës Qëndrorët Kosovës do të getë impact negativ në komunitetin sërbë në Kosovë. Departamenti i shtetin në vizohi se në përputhje me ligjën e Kosovës dhe zotimet e marra si pas planit të adhisarit, Serbia ka të drejtë ofrojnë din financiare për antarët e komunitetit etnik sërbë në Kosovë. Kjo është arsyeja pse ne vazhdojmë të kërkojmë nga Kosova që të përmbushë zotimet e saj për themelimin e asociacionit komunal me shumicë serbe, ka thënë Zvonsi. Asociacioni është mekanizmi primar përmes të cilit Serbia në mënyrë transparente mund të ofrojë mbështetje financiare për institucionet dhe individët sipas kornizës ligjore të Kosovës, ka sqaruar më tej ja ai. Por ndryshe edhe ambasadori i Gjermanisë Zoran Rod dhe shefi i zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë Thomas Jion kanë shprehur të shqetësuar me vendimin për dinarin, ndërsa kanë kërkuar që serbët u jepet më shumë kohë në atë mënyrë që ata të adoptohen me vendimin në fjalë. Në me ka ishpojnë mbyllim të ndërruar të leshikojës, do të lidhemi sërgjë se bashku me lejme cilat ka në fokus aktualitetin.